Buongiorno ragazzi, oggi impareremo una nuova espressione in italiano, cioè come dire to have a crush. E seminitalisht, avere una cotta per qualcuno o qualcuna, paranacarono e cocco di co, oppure, molto semi, prendersi una cotta per qualcuno, cotta dopo coda. Kota, fjalë për fjalë, do si të thonë e pjekur, siç themi, prosciutto cotto. Dhe në shqip do ta thonim të kesh një djegje për dikë. Ose na ka rënë dikë diçka dikë, në kokë. Un esempio. Maria ha una cota per Marco, ha una cota per Marco. Possiamo anche dire perdere la testa per qualcuno invagirë si di kualkuno, është e një të gjëpra. Nësë si ju përqenë këto video, bëni like, shpëndani të kata që ka nevoj të mësojnë një talishtën. Falim deri dhe ditë mbarë.